tek personat me aftësi ndryshe. Se sa institucionet shqiptare e respektojnë punësimin e tyre, nëse ka raste të denoncimeve për diskriminim në vendin e punës, se ka patur dhe një diskutim ditëve të fundit për të hequr një detyrim ligjor për sa i përket eksportuesve për personat me aftësi ndryshe. Neve kemi bërë një monitorim, më thonë, ne kemi pasur gjithmonë këtë bindjen që sidomos kur bëhet fjalë për nxitjen e punësimit personave si të kufizuar, shteti do duhet të jetë ai që duhet të japë shembullin e parë. Dhe pastaj privati, sepse ne kemi pasur mendsinë. Ne ngashojmë ta personën në punë. Po, shikoj, është gjithmonë çështje ndryshimi mendësi, ëh. Për shembull, personat si të kufizuar më parë janë konsideruar të paaft. Ndërkohë që s'mund të punojnë. S'mund të bëjnë dot asgjë, ndërkohë që me këtë mendsi duhet luftu, sepse nëse dikush jetë si i paaft, atëherë si mund të jetë punë këtë person. Pra, dhe shteti do duhet të jetë i pari do t'i japë shembull. Dhe ne kemi bërë një monitorim në të gjitha ministritë dhe pushtetin vendor për të kuptuar nëse vetë organet publike janë në respektim të ligjit për nxitjen e punësimit. Dhe na ka dalë që asnjë nga organet publike nuk e ka zbatuar ligjin për nxitjen e punësimit. Asnjë nga. Çfarë thotë ky? Sa fillimisht edhe të shkollimit, ky ka 1 në 25 punonjës. 1 ndër 25. 1 në 25 punonjës, një institucion me 50 ministri me 1000 veçanta. Një ministri me 1000 do duhet të ketë si bie 4 dhe 40. Qartë. Dhe nuk është se këta njerëz mungojnë në shoqërinë tonë. Ka shumë. Kurse zgjen dot edhe them s'kishte me ndryshe ka që din të po bëjnë dhe formim profesional, ka që din gjuhë huaja, kanë që din bëjnë design, profesionet të ndryshme. Që do të gjithë institucionet janë në shkelje. Nëse asnjë nuk është nuk na ka rezultuar asnjë nga institucionet që të jetë në respektim. Po flet për drejtori, për ministri, për neve kemi parë të gjitha ministrit, pra janë shkërkuar ministrive. Sa është numri organikës? Dhe sa persona me aftësi të kufizuar keni? Dhe kjo kategori nuk është e përfaqësuar. Kur flasim më fal, kur flasim persona me aftësi të kufizuar, ato që kanë vërtetimin, ëh, sepse kemi pasur raste këtu në që dikush që ka një problem për shumë, ato e kanë qenë me aftësi të kufizuar për të rritur numrin. Por që nuk ka qenë. Themi që ka vërtetimin konkret që është me aftësi të kufizuar. Dhe neve asnjë nga institucionet. Po, e kanë apandë. Është kjo çështje këtu me rrit shifra dhe asnjë nuk na ka rezultuar. Prandaj edhe kërkesa e subjekteve private deri në një far pike ka një lloj le të themi legjitimimi moral, duke kërkuar që ore po respektojeni standardin, pastaj vetë keni krijuar, vetë keni vendosur biznesi etj. E pastaj pse jo?